Kuriozë ta dini, jam e kë po i kalon Beniada Nishani pushimet në Dubai. Beniada Nishani ishte një nga finalistet e Big Brother VIP dhe një nga personazhet më të dashura për publikun. Pas mbarimit të kësaj eksperience, ajo ka vazhduar karrierën e saj, por tani me një vëmendje më të madhe. Prej pak kohësh, bukuroshja ka nisur jetesën në Tiranë për të realizuar projekte të reja, jo tashmë në modeling, por edhe në moderim si bashkëprezantuese në një emision televiziv. Pasi ajo dëshiron që të qëndroj këtu dhe të filloj karrierën e saj edhe në vendin e saj. Së fundmi Beniada na ka treguar se ka nisur pushimet në Dubai, ama vetëm pak më parë bukuroshja na ka treguar personat me të cilët pushion këto ditë relaksi dhe ata janë familjarët e saj. Beniada ka postuar në Insta Story foto me vëllain dhe maman e saj dhe duket se po ja kalojnë shumë mirë pasi shfaqen shumë të lumtur. Ditën e gjeshme, Beniada na ka treguar se rastësisht duke darkuar ka takuar edhe një mikun e saj, i cili është balerini i njohur, Luigino Hala. Bukuroshja ka postuar një video së bashku me Luigino'n duke na rikujtuar edhe shprehjen rastësia mbreti i botës. Së fundmi ku do qarkullojnë lajmet se Beniada është në një lidhje dashurie me Blerti Hajdarin dhe vëllain e Arber Hajdarit. Asnjë prej tyre nuk e ka pranuar apo publikuar haptazi se janë bashkë, por duket se postimi i Beniadës në Insta Story ka dhënë përgjigjen përfundimtare dhe çifti nuk ka ndërmend të fshihet më. Bukuroshja ka postuar një foto ku duken dy duar të kapura me njëra tjetrën, ku njëra është dora e saj dhe tjetra e një burri, i cili kuptohet se është Blerti edhe për shkak të buzëlykëve të tij, të cilit i kemi parë edhe më parë në dorën e tij.